Andi, do të dhe të shkonim në këto qasin e një lidhe direkte me kolegun Enrico Gabaj, i cili do të në njohë me situatën sa i takon pikërisht gjyqit që ka nisur për zotin Semir Tahiri që prej orës 13. Enrico, jemi sërish bashkë. Në fakt, mund themi se ka qenë totalisht i tensionuar ish ministri brendshëm Semir Tahiri teksa rrethorës 13 ka hyrë në ambientet e brendshme të gjykatës i vendosur në sallë dhe përgjatë gjithë periudhës në të cilën kemi qëndruar brenda, kujtojmë se nuk lejohet të filmohet asgjë për sa i përket ambienteve të brendshme të sallës. Ish ministri Tahiri ka qenë thuajse gjithkohë i tensionuar, madje ka komunikuar vetëm me avokatin e tij mbrojtës pak metra larg tij, por në ambientin e izoluar me anë të ekurave ka qenë dhe ish drejtori i drejtorisë vendore të policisë Jael Çela, ku kujtojmë të dy zyrtarët, njëri asokoje ish ministër dhe aso kohë ministri i brendshëm dhe tjetri drejtori i drejtorisë vendore të policisë, pra nisën hetimet për sa i përket dosjes që tashmë thuajse një dosje e cila njihet jo vetëm në vendin tonë, por gjykuar edhe nga autoritetet italiane për te Adriatikun. Mund të themi se të dy zyrtarët tashmë ditën e sotme do të pritej që seanca të niste rreth orës 13, ajo çka na bëhet me dije pra se seanca ende nuk ka nisur. Të dy zyrtarët qëndrojnë në pritje të trupës gjykuese më pas për të nisur dhe në përfundim të së cilës do të jepet dhe vendimi. Kujtojmë tu pra që pak ditë më parë në 31 janar ka qenë spaka i cili ka kërkuar 12 vite burg, teksa sot pra do të vendoset gjithçka. Në përfundim të saj, nëse do të provohen apo më saktë do të konfirmohen të gjitha akuzat e ngritura, konkretisht të tre akuza, atëherë do të thotë se ish ministri përfundon me njëherë në burg. Nëse do të provohet e kundërta dhe më pas do të vendoset, atëherë ai ose do të lirohet me njëherë ose ndaj tij do të rëndoj akuza apo më saktë do të vijoj dënimi aktual ai i shpërdorimit të detyrës. Bëhet fjalë për një dosje e cila mund themi ka kaluar disa herë duke u zhvendosur nga njëra gjykat në tjetrën, ku ka përfunduar deri në një farë periudhe ku ndaj ish ministrit ka rënduar vetëm akuza e shpërdorimit të detyrës duke përjashtuar ato të korrupsion të zyrtarëve të lartë apo trafik të lëndëve narkotike e kryer në bashkëpunim, pasi kujtojmë këtu që bëhet fjalë për dosjen Abilaj e drejtuar nga Mojsia Abilaj në qytetin e Vlorës, tashmë një person i cili është marrë nën hetim nga autoritetet italiane. Nga ajo çka kemi mundur të shohim pra në brenda sallës së gjyqit, mund të themi se kanë qenë vetëm ish ministri Tahiri së bashku me ish drejtorin e drejtorisë vendore të policisë Vlorë, Jael Çela, nuk ka pasur persona tjerë përveç përfaqësuesve të mediave, por siç e përmenda nuk është lejuar për asnjë çast të hyjnë kamerat brenda. Pritet që seanca të vijojë ndoshta edhe për orë të tëra, duke parë edhe vonesën në të cilën mund të themi se edhe pse ishte lajmëruar të nisën orën 13:00, ka pasur një shtyrje pasi ende nuk ishte mbërritur trupa gjykuese. Ajo çka është vënë re, pra ka pasur komunikime të shumta me zë të ulët mes personave të tashmë zyrtarëve të cilët ditën e sotme pra dalin përpara seancës dhe me avokatët e tyre mbrojtës. Ne e raportuam edhe pak çastin e parë si zoti Tahiri po ashtu dhe ish drejtori i drejtorisë vendore të policisë Vlorë, Jael Çela, nuk i kanë pranuar për asnjë çast që të kenë bashkëpunuar me grupin e Habilajve, i cili tashmë mund të themi se është bëhet fjalë për një dosje që ka shkuar më tepër se 4 vjet duke u hetuar nga njëra gjykatë në tjetrën, por me sa duket sot do të vendoset gjithçka dhe shpresojmë se do të jetë dhe fundi i gjithë kësaj çështje. Ne jemi duke ndjekur gjithkohë se ti flet Gabaj edhe pamjet e momentit të mbërritjes së ish ministrit të brendshëm Semir Tahiri së bashku me avokatin e tij zotin Max Haxhia në ambientet e brendshme pikërisht aty ku ti ndodhesh edhe ku raporton për gjithë ditën sot në fakt. Presim kur të përfundojë gjithçka edhe dal edhe vendimi. Unë falenderoj shumë për detajet që ndave me ne. Ishim me kolegun Enrico Gabaj sa i takon një vendimi që pritet merret sot për çështjen e ish ministrit të brendshëm Semir Tahiri.